Kur në një kohë, mund të citoj edhe mund të them sot, Zoti Basha, si ish kryetari i Partisë Demokratike, ne kemi pas një luftë të brendshme, mendimesh, dhe pjesa më e madhe deputetëve i kërkuan që të na ndërheqin në atë kohë si kryetari i Partisë Demokratike. Por ju i thamë ne ndërheqen lik, jep ndërheqen si kryetari i Partisë Demokratike, hajde bashkoju grupit, kemi një nisëm të gjithë së bashku dhe të luftojmë për të gjitha që realisht i ahum e drejta opozitës dhe në këto momente. Sigurisht i Basha nuk e bani këtë. Basha bani një zgjidhje tjetër. Një zgjidhje për një vit e gjysë ai hupi fare. Nuk u baj gjithë në kërkun në publik. Dhe, mas një vitit e gjysë, rikthehet, në atë nërë si rikthehet, dhe thotë, sot jam kryetari i Partisë Demokratike Legjitim. Që është e papranueshme. Unë besoj fort që pjesa më e madhe e deputetëve të Partisë Demokratike sot e kanë të kuptueshme. Çfarë gabimesh kemi bërë, çfarë humbjesh kemi bërë deri në këtë moment, pse jo, duhet kemi kurajin, kërkojmë falje edhe qytetarëve për gjithë këtë kohë të humbur,